Kryetari Partis Demokratike, Lulzim Basha, ka sulmuar ashë për Kryeministrin Edi Rama pas dekratave të ti në lidhje me situatën e shkaktuar nga përmbytjet. Si pas Kryet Demokratit Rama për dy orë, bëri propagandë dhe mashtrojë, dërsa nuk merë për për këtë situatë. Kjo është e vetë një qeverin në e cila fatkejsin e shikon si mundësi për propagandë. Ulen dy orë, dhe njeri u që ka 8 vjetë Kryeministrë, 8 vjetë përgjegjës për këtë vend na tragon në tragon historikun e reshjive në 20 vitet e fundit. Në fakt gënjen, se di gjithë shkodra që ka ditë që nuk bie shi dhe përmbytja ka ardhja kaskada. 8 vite propagandë dhe asnjë punë për të zidhur halat e njëzë. Kush ka qenë 8 vite kërministër? Kush i ka pasur gjitha pushtetet të 8 vite? Kush ka pasur miliarda euro në duar për të zidhur të problemet 8 vite? Kuj t'i kërkojnë në logari njëzët? Kushe ka përgjësim për këtë situatë? Dhe qëfar po bënë për t'u juarë dëndim? Qëfar po bënë për, bën për t'u juarë dëndim? Të gjithë janë gritur në këndë. Kush do për mundot të bëjë aqë sa mundet? Ky që ka përgjësim me liqë, ullet atje dy orë bën propagandë me fatkesim. Si pas bashës, Rama është e keqa me madhe këtë i vendi dhe duhet lërguar një orë më parë. Nuk ka shqiptar që se kupton që ky njeri është problemi vendi ky dështak prodhon vetëm dështime dhe ka një dhe vetëm një zgjidhje. Duhemi gjith të gjithë bashkë e ta largojmë burimin e gjithë këtyre fatkeqësive që është një njeri që edhe për mbytyen si çdo fatkeqësi tjetër po mundohet ta kthej në propagandë duke mashtruar, duke gënjur, duke fajsuar kush njeriu që tet vite ka qenë kryeminist. Pas akuzave të liderit të opozitës, ka qenë rradha e kryeministrit Rama që në Twitter të akuzoj bashën se përpërdor politikisht situatat e ndryshme. Qindra mira njerës në nujë dhe sot si pas lullzim bashës, në fakt në nujë janë saliu, i liri, lulli dhe mona që duan të bëjnë komerdare dhe tërmetin, edhe virusin edhe shion, edhe dëborën, madje edhe në bashkë me tiren, i duan për komerdare, po halli është që si pret kush matan. Por replikat janë bjudur me kajsh pasi edhe Lulzim Basha ragoj në Twitter Duke i kërkuar Ramës të shohë me vëmendje familjet shqiptare dhe të mos gajaset në rritet sociale, mira familje shqiptare po vuajn nga përmbytjet, ngrica pandemia dhe kriza ekonomike, ndërsa thirrja e qeverisë ka mëndjen të gajaset në Twitter, asgjë nuk i mbulon dot dështimet e tyre së qeverisë, as skandalin e darkës luksose në Dubai, as shumfishimin e pasurisë së tyre. Akuzave të ndërsjellta mes Ramës dhe Bashës ju është bashkuar edhe Monika Kryemadhi, e cila akuzon Ramën se ka qenë i paaft për të menaxhuar përmbytjet një qeverisje pa aftë di vetëm të justifikohet kur qytetarët kërkojnë logari. Këtë gjë e bëri qeveria edhe sot, për janë përgjejsi e krye dhe pasojat e rënda financiare nga krizat që vendi është përbalur, janë përgjejsi e ke qeverisjes së ti. Rilindja i shërben vetëm oligarkëve dhe jo qytetarve, nda i vetë rama është këthyër sot në një kriz për vendin. Njerëzit nuk duan batuta, koha pëmbaron edhe një qindit për ndryshimin.